besimtarët e krishterë ortodoks apo kanë mbyllur javën e parë të periudhës së Kreshmës. Të ditën e parë të Kreshmëve, e cila quhet e ortodoksisë, kisha e shenjtë jep dy mesazhe shumë të rëndësishme. Mesazhi i parë ka lidhje me pjesën e Ungjillit të sotëm dhe është ftesa. Zoti Krisht i fton njerëzit ta ndjekin atë në mbretërinë e tij, por edhe besimtarët duhet të ftojnë njëri-tjetrin në besim. E Diela është dita e Zotit dhe të gjithë duhet të falenderojnë Perëndin për të gjitha bekimet që jep në jetën e çdo njeriu. Mesazhi i dytë janë ikonat e shenjta dhe rëndësia e tyre në adhurimin e krishterë ortodoks. Ikonat janë si një dritare midis kokës dhe qiellit, midis hyjnorës dhe njerëzores. Ikonat krijojnë kushtet dhe një ambient të përshtatshëm për të lutur. Ikonat janë ungjill, të cilin mund ta lexojë edhe një fëmijë që nuk di të lexojë. Ato janë të lidhura ngushtë me mishërimin e Zotit Jezu Krisht. Besimi krishterë ortodoks dhe teologjia e kishës mëson se adhurimi përket vetëm Perëndis triadik, Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, ndërsa hyjlindësen e tërshenjtë dhe të gjithë shenjtorët të krishterët i nderojnë. Gjithashtu, kisha nëpërmjet teologjisë i mëson besimtarët se ikona më e rëndësishme nuk është ajo bërë prej druri e bojrash, por qenia njerëzore e krijuar sipas imazhit të Perëndis. Çdo njeri është një ikonë gjallë. Prandaj, edhe besimtarët i nderojnë dhe i respektojnë ikonat e shenjtorëve, por në radhë të parë, të krishterët ftohen të nderojnë ikonat e gjalla, të respektojnë të gjithë njerëzit pa dallim race, gjuhë, kombi apo feje. Vazhdim të lehtë të mbar të Kreshmëve.